shoqërimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Një mërëma, e fikë motorën, patën dhe lejnë e qatë. E kemë një bëmë të rrë, të të dollja, me qenë, hopë bagozën. Dokumentacione e gjithë të personin fjallë, janë dokumentat ndryshme të uthimeve dhe identifikimit të shtetasave shqiptare, dhe përshkak që këtu nuk lehen si pas ligjit të mbanë pronsi nga ona e dikuj tjetër, post personin në fjallë, atër është tirë një njësi patrulluse që të mirët me ta dhe të kjarësot të raste dhe arsia pëse këtu dokumentat e gjithë të personin fjallë. Në ndryshimi për armë në bajtë e pa një jelë stupë. Personat e arrestum, pra mbotje palje dhe tjetërën për vej për ndryshme penolje, vim drejtim të bazës, një silë bazë.